Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Allahu jalla wala falendrojm. Do vetëm për të ndihmën dhe falë kërkojm. Në selavdat dhe bekimet e Allahut qofshin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në fund të kësaj bote. Të ndërruar dhe sot në takimin e zakonshëm nga takimet e Ramazanit pas këti namazi që e falim namazi sabat, usë adhanë të nejpranë adhurimet tona dhe këtë adhurim të namazi dhe të agjerimit të nëmën Allah Gjellewale sebep për ngritin dunia dhe nahiret e ne përvashdojmë edhe sëtë me rejnë Allah Gjellewale dhe mjetë të regim nga të regimet e këndshme të mira dobi prurse që ka ndodhë në kone pejgamberit sallallahu aleyhi sallam. Një ditë pejgamberi alaihi salatu wasalam ka qenë duke ndajur me shokët e tij në xhami dhe kanë ardhur disa njerëz që nuk ishin banor të Medinës. Këta njerëz kanë ardhur nga periferia apo pak më larg nga qyteti i Medinës ku banonte pejgamberi sallallahu alaihi wasalam me shokët e tij. Këta njerëz nuk ishin të aty vani, por atë nuk ishin në gjendje të mirë ekonomike. Vreshin të kata gjurëmet e një varfrije të skajshme, të mjerueshme. I kështë e kapluar uria edhe i kështë e kapluar varfrija, sa që në gjitho pamje vrejhej të kata lodhe dhe rëskapite që u e kështë shkaktuar mjerimi i kësaj vëfnije. Edhe në vëshmbathje, edhe në dukje, por edhe në ushqim e në lodhje kështu më radhë. Kër i pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do tëtë u mërzit atë shumë sa që u vrejte në ftyrën e ti gjurëmët e kësaj mërzije. Nuk ishte qëfar të epte nga vetja ti, andaj qitej disa prej argumenteve, fjalëve nëzitëse për sadaka, por nuk lëviz të gati askush nga të pranishmet që ishin gjami. Dirisa një njëri unë grit, shkëj të kështëpia ti, mori disa gjëra që kështë në shtëpinë ti, thua njësën tasmetime se ishin argjend, unë kapru pare, ose kapru ushqim, më rëndësisht se ishte i pari këtë që u qua, dhe shkëj të kështëpia ti. Kur erdhë të pejgamberi sallallahu sallam, e hudhja që kështë sil para pejgamberit alaihi salatu wasalam. Kër e panë të tjere që farë bëri kënë njëri, filluan të gjithë dalë nga dalë më të rjekë, njëri nga ona e ti, tjetëri nga ona e ti, duke shkuar të gjithë në shtëpinë e tyre e që të marrin atë që është e mundshme me esilë para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Diri sa, u grumbulluan si kodra, do të ushqim dhe veshëmbathje para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dedikuar këtyre njerëzve të shkretë të mirë. Kur e pa pejgamberi alaihi salatu wasalam këtë grumbull, ndihma është e grumbulluar para ti, i ndriqej ftyra nga gëzimi dhe disponimi. Ju kthye prap disponimi dhe buzëqeshja në ftyrën e bekuar të pejgamberit alaihi salatu wasalam. Dhe pas të disponimi dhe pas këtij gëzimi dhe pas kësaj kënaqësie që e ndiu pejgamberi sallallahu alaihi wasalam për këtë veprim human të shokëve të tij, e tha një thënie shumë të madhe. Shumë do me thënëse dhe shumë shprezdhënëse nga njëra anë, por edhe kërcënuese nga anë tjetër. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men sënë fil islami sunnet e në hasene, ai njëri që hapë një rrugë të mirë në islam, e ka shpërblimin e kësaj rrugë dhe gjithë atyre që ecin këtë rrugë, e marin këtë rrugë, pa u amunguar shpërblim në tyne. Në e ka se orën për vete që ka jetë, por atë gjithë ata që e ndjekin këtë rrugë mas ti, që aje ka hapë këtë rrugë, krejtë se vapë i tyne i shkën e këtë parit. Pa u amungu të parve se vapën, ata që kanë, pa u amunguar atyre që kanë pas ti shpërblimin, ata marin se vapë, por nga gjithë njëri për tyne ka hisë i pari. Edhe tha, u amensën në fil islami sunnet e se i e, edhe kush që një rrugë të keqë në islam, rrugë të mrapsht, njërë se ka njët rrugë, këje qilat rrugë, e ka shëmtimin e asë rrugë,
don gjunahin dhe e ka shëmtimin e mëkatit të të gjithë atyre që ecin këtë rrugë. Kjo pa dyshim të ndërozër kënë gjarje mund të ndojmë në dy pjesë. Në gjarë që ka të bëj me një tregim dhe një veprim dhe pastaj një gjarë që përfundon me një thënje që është regull e madhe që nuk ka të bëj veç me një gjarën po ka të bëj me gjitha ato që kanë të bëj me jetë njerëzve. Unë duha shkurtimisht të apërmend disa prej dobive, edukative dhe mësime dhe porosive me rëndësi që na mund t'i marim nga kjo ngjarje. E para të ndërozër është që kanë dhimshmërinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ishte i dhimshëm. Ai nuk i njifte këta njerëz. Nuk i kishte të afërmit e tij, nuk i kishte nga familja e tij, nuk ishin njerëz të rëndom të kanë ardhur. Mirë po krypon këtë gjendje, subhanallah, nuk pat mundësi me mbet indiferent. Nuk pat mundësi me mbet gjakftoft, tu se s'po ndodh asgjë. Po shen njerëz të përvojtur, po shen njerëz të thjekur. Prandaj u vret në fytyrën e tij, subhanallah, ndryshimi i gjendjes nga ajo që po vopë. Dhe kështu duhet me kohë besimtari. I dhimshëm, i mëshirshëm, duhet jetë i tillë që nuk rrin indiferent përballë galeve dhe problemeve të tjerëve. E bën atë që është e mundshme. Mirë, po nuk rrin dur kryq. Bën diçka, lëviz. Mirë, po jo më mjaftu me kaq, po unë s'po di. Po unë nuk jam kështu sot. Ai bën diçka, lëviz. Nuk ka mundësi me ndoshta tërë galën mja hekë, s'pa ku bën dua. Ka mundësi ma shumë se dua diçka. E rëndësishme është nuk rrin duar kryqë, nuk rrin indiferent. E problemet e njerëz janë të lëleshme. Mund t'ja probleme varfri, mund t'ja probleme smundje, mund t'jetë problem dhe një konflikt, mund t'jetë në ndë një keq kuptim, mund t'jetë ndoshta lërgim për fesë Allah që në levarë, dhe kjo gale. Pasha mu të ndërru vëzër. Ne përna gëzohet sënë, kërë po shumë, alhamdulillah, rrugë pës brazën iftarë, dhe njëtë përshkujnë shtëpia. Dikush kanë gjinua, dikush kanë gjinua, më rëndësi, për duken shenet e qartë të Ramazanit. Dhe alhamdulillah, tek ne, Ramazani po imponën agjendë. Qka do që të ndodhë tek ne, Ramazani agjendë e vetë për jetës? Po dhjetë iftari, po dhjetë syfyri. Irë pa ka të atin që nuk në gjinuin? Ka. A ka të atin që nuk po agjërujnë? Pa arsuje. Ska arsuje nuk në gjinan, ka. A në dhimbën, ku është dhimshmëria për ta? Apo krejt që ka di më është indiferens të interesën dy punë ati e para, ose nëse të interesën e qka thot feja për ato që s'falit, apëton. Për shambull, dhe me di gjykimin për me gjyku. Le gjykimin të apëton. Qka mund është ti me bo, si mund është ti me ndiku që aj me ndryshu këtë gjeni për pozitivitet, letë është në ndërruzën, si kurse kemë në shumë herë, letë është me vendosë gjykime, letë është këpunë. Filoni është kështu të murë fundë, e qka masojna? Masë që po e gjykojmë, një gjykim të cakëm, qka masojna? Po? E gjykimi më bëllë dyrë, kur gjykojtë, s'ka masojnë, po? Andaj, nëse si i thiru me gjyku, të elhamdullina, ka kur gjykam për ta, unë e po këshyri me i një mu, dhe shmëria, po? Më gëzu, edhe më piklu me galet e njerëzve, që shtu ishte pejgamberi sa sonë të. Indiferenca, largimi, izolimi, nuk është shenja kuptimi drejt fesë. Jo, përzime me galet njerëzve, sa të kemë mundësi, me akrebat e tu, me tafërmit e tu, me njerëzët e tu, me gjematin tënë. Më të dhim të halli t'yne, më të dhim gjendje t'yne, qëfar në kofta ja? Kjo është shenja e sinceritetit, kjo është shenja e vërtetësisë. Sot fatë këtësisht, s'po thëmë të gjithë, në kësh përbito ka pe pejtë këshijeve, në hamë në kotë mirë, por në mas të madhe pëndodhin këto, që piklimi dhe dëshprimi dhe ndështë mërzia dikujt, po pëndodhë, por jo kur dikush o keqë, po kur dikush o mirë, apo kur dikush pi ka punë mirë, a i tjeti s'pja banë të një ftyra, por shijet në ftyrë vijat e mërzisë, e qysh kjo bukështu, e qysh kjo adull, subhanallah.
Wallahi kanë evren, e livdon dikon para dikujt. Po po, mirë që ashtu shoqur. Mirë po, çka mirë po. Ja vren do shenja që s'pi bëhet fort mirë që ti, po e livdon dik. Pse vëllai kështu apo? Pse kjo xhelozi? Pse kjo zili? Çka na duhet kjo vëllai? Madje kanë disa, për shembull, e kupton dikush me xhelozu, edhe pse s'po arsyetoj, po po e kuptoj di dikun. Dikush me xhelozu kur dikush për shembull është i njëjtë moshatar me të, të njëjtin profil, kjo me të mbrapa i ka kur sukses, do të thosh hajt. O ma ligi me ty s'ka heqaj. Suksesi ty, heq nuk të anëzën dilin ty, heq s'ka bëj me ty. O petë si buhet qefi s'mon. As nuk të kushton t'i kurgjo, as nuk të pengon t'i kurgjo, absolutisht, prap e shep, i dolin dhe vijen e përftyra, ato vija, që s'jën vijet e pejgamberi dhe sanë. Andaj, kjo rast në e me kuptu se sinceriteti është i shfaqën përmes mshires, përmes edhe mshmëris, nuk kamë si minajt indiferent. Që kanë e përshamull Musa a.s. Shumë stacionin gajtë e Musa o tjapë me kuptu se a.s. Se së ishte i dhimshëm, së ndreki edhe kur s'kishtë bënd të metafara diqka. Kime si këtë rastën e pusit kër e ka largu kapakun, apo me i mundësu atë me grave me i dhën uj baktisë. Po për te kalim këtë, kër ka shku pejgamberi s.a.s. me Isra dhe Miraxhi. E ka të ku Musana, që se më po. Kër është këthy, e ka pyjtë pejgamberin s.a.s. Qëfar dha Zoti? Qëka dha Zoti? Nga se Musa e qëmë ka pasë përvoj, kër e ta ku Mallan, kër ka full Musa se Mallan e kep, të vratin. E ka di që këtë Allah po shkan, kam jep Allah dhe qëka hedije. Një dhurat Allah, kam jep, me e dërgu, u me ditë vetë. I tha, qëfar dha Zoti? Tha, mi dha 50 namazë. Musëm ka mujtë me onë që 5 namazë, unë e konkurim me Ben Israel, unë punëtem me konkurim, që ka Musë alësën me umetim me vendëm, që ka lidhe me të? Ma dje, ditë në gjykimit kanë me dalë pejgambertë dhe kanë mu krenu me pupit e tyne. Musë e ka një shansë, apo, që me konë mas sumëti nga pejgambertë e pasumë, se 50 të suri falin, edhe bon pak ta. Këj pejgamber ka pak pasus tani, unë e bëjmë ashtë për shambullë. Po sëndër një diferent të njëri menqë, njëri sinqerë, sëndër, tha, këtheu të Zoti, fes e lutë të khfif, lutë të me zbut pak, shumë për 50, apër. E kom përvu në njërët, se durin, që këja dhe më shmërin, aj në e bon galin neve, aj që u dek Musa, qësëm, në gjennet u shku, ja ka falë allë kejtu, e ka kryt të punë e ti, vëllo, as nuk o pejgamber, as nuk o kurgjë, me thonë njëri për shambull, hajtë këtu është dë njërë, dënë sevap, i ka kryet këtë punë, e ka marë sevapin atje. Ama i dhimë shumë është, që kjo është e dhimë shmëri, që te kalën dimenzion interesit, përfitimit, la është dhimë shmëri njërzore, shpirtnore, ka në shkollit të allonë, së një fanin 50 allonë, që shtu ka shku pejgamber të kalip të allonë, ja ka zbut, ja ka, dhe një aditin e gjatë, ka thonë 5, ka thonë, ka në shkollit e opet mi hikë edhe dëse, së në t'i falin 5, apë. Musa e alësëm i ka përru njerës, apo? Ka një, pejgamber të kalonë, së në shkaj mu, po me marrën ma. E Allah e ka di që i kam i zbut, e i 5 Allah ka caktu. Mi po shiko së mësimin e këna marrë nga këtë dialog i ty mes të dy pejgamberve. Pse tha Musa e të më shumë? Veq e të më shmëria, ju ka dhim që mu shkel ur një Allah në tokë, nga rëkot njëri së një falë, edhe në Zotin, s'po kam që me dënu e kështë më rrëpa. Andaj në duhet dhe më shmëri. Edhe gjithashtot, gëzimi i njerëzve. Mu gëzu kur, pejgamberi mu gëzu kur, pat mundësimi një mu dikujt ato. Pra ndaj të ndërruzër, kanë thonë djetarët ato. Se, për me ta fresku Allahu Gjellewala gjokësën, me ta zhënu gjokësën, në të kuptim, a ke po, kur më rritë është ngushtua që to. E kur e i disperu, zhënuat vetja. E me ta zhërua, elem nesherah leke, sadrek. Na ta kemi zhënu gjokës e ty, na kemi jep të disponim iman, sa këna ngushtu. Kanon djetartë, për me ta zhënu, Allah u gjëllë ora gjokësën, muni i lumë të rahat, ka sebepe. Pas besimit në Allahun, besimit në Allahun është zhëru si maj kryesuar i brendiz dhe i lumëturiz dhe i zemrës, kanë thonë, nëse dën Allahu Gjellewale me ta zhenu gjokësin, a përkëm kuptim dhe më thonë të disponimit, zhenajet i dikujt punë, të fëmë. Vëllaj, qështja zhenesh dikujt, Allahu të zhenu në tjepën. E ke pa, si ti bësh dikujt mirë, një është mirë, së përhonë. Vëllaj, mi bëhë dikujt keqë.
Bo kja te ke dëmtu, bo kja ti ke korë sukses. Po s'ni është rahat Allah. Për shta ka thonë Hasan el Basriu, muanë në menë këtë fjallë. Hasan el Basriu, rahimullah, ka thonë. Ai cili silet keq me dikën, është ma i denuari në këtë qështje. Kur dikur për shambull me dikën silet keq, nështë e ka dëmtu dikën. Hasan el Basriu thotë, kur gjithë se ka dëmtu atë tjetërin, qëka e ka dëmtu vetën. Së mbo të rahatë, të ngushtë, du të me rajtë, të një me mashtru, me bo hile, qështë një bo këti, e nga zemë për shtë Allah, a i tjetër është viktimë, sa i jema. Ja që mbo kja Allah në i freski, bëndu Allah, jem keqë. Ama kjo, ku të këmë i dretu, ja Allah, ku të këmë i dhonë kjo, që i ka po zullonë? Kjo kjo zili qare, ku të këmë i dhonë, Allah, ku të këmë i dhonë, kjo jetë vetë. Andaj, bën mirë, bën mirë, më stotë Allah, bën dua për tjerë. Sigur se kemi thonë në ndesë në kalimë, bën dua dhe për do që si ki punë më të dhjo, Allah u zoje. Të knashët zemra, pladit e shëpë. Bënu gjëks hapur, bënu i hapur, bënu zemra të gjonë, bënu i dhimë shumë për njerës kërështë të hjekë, mësë u gëza me vuajt të tjerëve, mësë u gëza me mirim në askujt. Gëza u kërti kërështë mirë, alhamdulillah, alhamdulillah, tjepë Allah mirësia për. Që kjo është jetë e mirë? Vëllah, jetë e mirë është të bo mirë. Kush bo mirë, qaj ko jetë mirë? Jo, kush ka për veti mirë, se ka shumë që ka për veti mirë, për së janë mirë. Dash me konë mirë, bënë mirë, apëtëm. Vëllaj, bënë mirë. Për shëta, kush ka pas jetë matë mirë në fëtyrë tokës, masë mirë, kush ka rënu? Pejgamberi Allah Gjellewala. A ka dikush më i lumëtur e ma jetë mirë se pejgamberi Allah? Ska. E pëse në konë matë sprovumë të matë përvuajtër, prapë kam pas jetë matë. Pse? Se ma shumë të mirë kanë bërë. A ka më misë me mësu njerëz mirë, me mësu njerëz për të mirë, me i pajtu njerëz, me ndimu njerëzve. Daj, banë mirë, tjepë Allah mirë. Nëse da një jetë mirë, mundësit dikujtë me pas jetë mirë. Gëzahu, po dhe dëshpravu, edhe mërzitu, me piklimet e njerëzve, edhe me galët e tyne, ndaj me të angushlaj, tjepë Allah mirësi. E dyta, që du më thonë të nërëzën me dobive, shkort dhe më në këtë rastet, mund të cekëm dobi tjera të shumë të mirë, po mos me mërë nga kuha juaj. E dyta, të nërëzër, në gjami me pejgamberin s.a.s. ka pas sahabët mëj, u kënë të Ebu Bekri, u kënë Umeri, u kënë Aliu, u kënë sahabët e mëlajnë kënë. Që ka, u që në mesë të ti në kjo që nuk je ditë emni. Ska transmitim që je ditë emni kërë që kjoj parë që shku, se din emni në zëmë të këtë. Apo? Në nuk njëri pa njërë, se kanë ditë kërë që kjoj që po qohet. Njëri rëndam ti pa njërë në mesë në emnëve të njërë. Mirë po, që ka morën pe kësa emnë? Nuk duhet njëri me nënqmu vetë e ti kërë apëtëm. Nga se, nështë ta s'ke pozitë, nështë ta s'ki pasuni, nështë ta s'ki dije, mirë po, ki mundësi ka erë me godit në punë të mirë, vëllaj ja u të kalenë shumë tjere që e në matë mirë se ti apëtëm. Pandej, mos e nënqmu vetën, mos e përbos vetën, mos i nënqmu mundësit e tua, mos i përbos aftësit e tua, atë që te ka e pa lau qmaja muna me po mirë me ta. Nuk ka njeri mi ftyrë tukë që Allah si kebë një qka. Ska kështu. Dikur shtot, une kur gjo s'ka mune, jaja ke zban kështu, qyrë s'ki la. Une s'po di kur gjo, s'ka mundësi kur gjo me pa mu, qyrë s'ki mundësi. Kërkoj mundësi. Kërkoj e. Hullum ta për ato që ki mundësi se e gjenë, se ki mundësi. Shiko këj njeri. Nuk e dim emin, vese me kun Ebu Bekri që t'i pari e të tëri, mi po që? Ka bu diqka që sigur se e këmë cekët e edhe e rasa sigur që ka fi gjamin. Në zdim kërë kamë. E po, o bo shembul. I një gruja që pejgamberi s.a.s. ka shku special e ka falë gjenazën. Aso është këtë diqka e madha? Pandaj të ndronëzër, kjo rast në mësën. Mos e nënqmë vetën, mos i përbos mundësi që i ki, dhe mos nënqmë asë që ka punë të mira. Kur mos tuj? Ama qa bon kja? Bon, shumë bon. Nga sa Allah dënë me po gadishmërinë. Allah do me po sinceritetin. Tek Allah, si vinë Allah të parët e të unë apëtëm. A si vinë Allah të djerë sa jonë, a si vinë Allah të djerë sa jonë. Allah me do është këti për të pasër. I për e ka sëpëru e dikon me tjetër me që me po, e hajtë që a bënë ti kërë këj keqë. Hajtë shoti që a bënë kërë këj keqë. Qaqë, unë i arabë bëjë që i kaqë, e të shumë prapë. A dajtë në rëzër, banë ato që ki mundësi. Uvejsel Karni, rahimullah. Ato që e ka lavdru pejgamberi alayhis salam, e ka lavdru, sukon sahabe, se ka pa pejgamberin. Mirë po e ka lavdru pejgamberin. Ka një njeri, jo ka përshu.
Kur të takoni, nëse keni mundësi me thonë, ba dua për neve, lëpë një dua për tina mund. Ko njëri madhë, i devatë shumë. Kejtë e ka fitu, pëse i ka nëjtë gati nënës vetë, veç. E ka shkujdes për nënë e ti, e ka ngritë Allah Gjellë Gjellë Ljotën. A njëri që ka pasë, e ka shkip këti pak dë buk, ati një tesh, edhu do natën ka dhe një arabë. Nëse sonë të dikush për muslimanve, vdes nga uria, musulman për esi se që ka pata edhe ashtë në ato. Ka një arabë, nëse sonë të nëj musliman, nërdhë, përshka që s'ka tesha, ose i përgjakën kom të i se s'ka këpuca, musulman mund për esi për këtë qështje nga se unë që ka pata edhe ashtë në ato. Që ka? Kja është e ndjenja e dhimshmërisë, ndjenja për esi për tjetërin. Jo me konë gjakë fëtoftin, si kur thajnë indiferent. Po, ne, qka me me bune, me një... Ti, atë që ki mundësi bëne. Ti, atë leja, Allah, gjelë dhe gjelë nërë. A ne, mas në qma, vetën të ndë. Mas e përbuz. Mas i përbuz, aftësit e tua. E asë mundësit. Qka të ki bë mirë, ato? Dhe gjithashtu të ndërozër, shikoje, vlera e iniciativës, ato. Aje që murë, aje i pari, prunin një grëzë i shka, ato. Ata që ju narë mas ti, me siguri ka prunë, ma shumë se ki pari. Pa e u ka marë ketë se vapen, pse? Iniciativa t'i e kuam. Andaj, na du me pas kulturë të iniciativës. Na presim këmë e bua, këmë e bua, këmë e bua, ta një. E ti, a do me marë ti në një iniciativë për hajrë? Po në zdi, dindim, me në mira për. Me marë iniciativë për shambull, me bua një hajrë dikur avë. Me shku, me vizitu një të smutë. Kur kusi ka raman, a shkojmë burë, kete me se opënëm. Për shambull, iniciativë me fshi gjamin, iniciativë me shku në i fukara me këzu. Me djetra, djetra ka iniciativa, për. Se kur të shkuj një qinë vetë, e kur bote e njuhur, të një kalaj e punë, gjithë diqka që e kanë harru njerës, për. Nëse Allah u donë, kur diqka harru njerës, e i kujtu diku, që ati që ka kujtu që ata e dërzot gjelluar, për. So ka gjitha të harruar atë e na, braktisura të na, apo, shikoj këtë rrugë të braktisura, e qëtë mira, qëllit për fillime, si ju ka ra pluhën e, ju ka ra gurt, po qëllit këtë rrugë, që me esë njerëz masteje. Pa di së njëri ko me esë masteje, lopë. A di së sopin e kipa sepe. E që kjo është të këtije me Allah në Gjellewala? Po nënë besimtari për mazdekës, a i qëllë urë për veti. Qëllë rrugë për veti, apëton. A i sa njerëz, subhana, një fjale kanë thonë. Po Allah ka bu kërë me të shumë, apëton. E ka qëllë një rrugë të harit, a i pak e ka fillu, tani tjertë, pas ti ka shkua, apëton. Pas ose rrugë, edhe një mbosët pun të mdoja, apëton. A dhe mjë ka du një shemët për këtë? Konkret. Êshtë një ushqim e ka dash për kamerit sasë më tonë. Unë bua në formë caktume, po për mu bua i ushqim, është një farë kazani pësatëm, që to e kam bua, apëton. E, në botën arabe, s'po flasë për kohën e, nuk po flasë për kohën e, pejgamberit, ja, po flasë për kohën para 70 vjetave. Njerët, shumë pjesë, edhe ka Mekë, ka Medinja, kanë qenë varfni. Tani nafta, kur ka dale, kur në zhvillu, të i shka të vjetë, po para kësoj, ka qenë varfni e madha, ka qenë. Kanë qenë njerën zërë për një qësi kazani. Ka mujtë bëkja, s'ka mujtë për kazanë, në maru ushqim. Një gru ka thonë, që t'kazanë temë, në pëllu vakfë. Kuj t'i vynë, në të merë kazanë. Me pa ju, që i thjeshtë, rëllo, kazanë i thjeshtë, allo. Një farloj, nështë ta, që me thonë, kove, e zakonë, që mamë. Pa ma që si duhet me maruaj, që po dhjo në më. Edhe, e ka marë ato e ka thonë, që kjo është sështë e jamja kjo, kjo është e tombe juve. Kuj t'ju në mëra? E ka marrë kjo ka bo gjellë që të fërë lej ushqimi, e ka këthy, e ka dhonë këti, o shëtit kjo për. O dhe kjo gru, e ka lonë vakfë një kazanë, që ka? A ma iniciativë, i ka ronë mena sajnë, mas saj, një pasanik i madhë, masu që më pasonu njerës të më bo, masu 20-30, ka një që dikush, që gru që interesanë rrasit sa për. Edhe ka shku qatë kazanë, e ka ble, dhe më thonë, shumë shtrejta, si me thonë për shumë e ka ble 50.000 euro. Na, qëdite, po pëse qëdite, ka pa një surat e ble 2 milion euro, sen s'kam taj, duke në tërdhane, e pëse, e ka vizatu filoni, 2 milion euro, apo. E ble, e ka ble një kazan që, jo përshkak kazanit, o përshkak
Në bëmirësis, so njeri ka ngërë bukë për ti, ka unë e ble këta. E kam ble, pastaj, me ato pare, e kanë nërtu një qendrë të madhe, hajde sot është e qendrë. E kanë shumë e qera, tash, aja qendrë, do në mujë, nështë ta nëzirin, dikon nështë ta 3-4 mi euro nëzirin në fitim, e i shku një time me fukarava, pëtën që aja gru, kajtë se vapja se gru si shkanë, se pi kazoni sa ju bu kajtë kjo punë, a i kazon nuk banë nështë ta 5 euro, pëtë. A sa i shkon se vapja se shpëndon dihma 20-30 mi euro në mujtë fukarava, pëse? I karon mërë, pëtë. Që kjo është menqyria besimtarit, pëtë. Nuk i meqim me zgjidë të vetë, i meqim logaritë, kalkulat, nësë në këto e bajta, dikush e vjen, ja rrugë dikon, edhe bëhet milioner ama në ahiret. Dunja e ushkuaj grua, apo kia s'ka pas më shumë se sa të kazan. Mi po çka në iniciativa apo. Ço di çka në hajnë në mirësi dikon. Nëse dikon në punë i harës, dihet ama. Ti apo Allah, hajt sa ti gjallë kur das, fëmijët e tu, familja jote, vallahi jashtë në harin, iniciativë të mira apo. Për hajt, kur jam sinqerta. Kur është sinqert, ti apo Allah hajt apo. Prandaj, sa ka për dietarë, vallahi që nështa nëse hulumton me jetën e tyre, nuk janë ngrit nëse për shkak se kanë pas shumë dije, se kanë pas shumë diçka pas dije. Nëse janë ngrit se kanë bënë shumë diçka të mëdha. Mirë, po janë ngrit vetëm për shkak të iniciativës. S'ka punë e harë që s'është që ky ja ka nisë. Ose është dikun punë me ta dikun. S'ka çare, ka rrug dikun. Prandaj ka thonë Ibn Kaim rahimullahu me këtë përfundoi. Ibn Kaim rahimullahu ka thonë, "Bonu imançur dhe godit me shtizën tënde gjithdo bëmirësi, ku të mund është dikona përëm, kap akciona përëm, këtu i ki 20%, atje 5%, 1%, 2%, 50%, ama mundohë që gjithdo në pun të harit me pas i isa përëm, me pas akcion, te ka lau gjellewala pasaj, hypa e akcion, 10, 700, 700 mi, Allah alem sa hypa e ta lau gjellewala, a e akcion, ama sa ka pun të harit, bo kja s'kina hisen të heq, his kisen të përëm, as të janë keq kja, as dhema, mune i meqëm, mundohë që në pun të harit me pas akcione. Dikun 2 stojnë ma shumë, se e kam zonë në dhe, nani, s'pa gale, 2%, 0.5%, s'pa gale. Ajq, munao gjithë kun, mu të shkru e emni, dhe. Para mëna, për shambull, me lagët ku raportojnë të kalau gjenë leuala, raportojnë për gjithë kanë tukë. Edhe në gjithë projekt mirë që ndonë dhenin tënë, emni të shkanë. Kyë, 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 ajq, të kalau gjenë leuala, emni shkanë, atë 1%, 5%, 10%, tani këtë të shkanë është. Jo, para mëna, mu të përmenë Allah, që sarë përmenë emni mirë, sa e përmenet puna mirë, e emnit është që aty, e emnit është që aty. Kushe të e kalau gjellore? Bosh i njurë në qilë, Allah. Njurin me lajket, se e emnit përmenet vazhdimisht. Banu njurë të këzut gjellore, njurin banu të qilë, dhe. E jo, Allah, në rrit, njëri minis një pun të shirët, një pun të keqe, e tani, kejt këqia që i bëndi kush mastinë, ata tjerë, për Allah, e shëshirën, apë. Për ta syje, edukimi fëmijë është mërinësi, nga se, pa kujdesi i prindve, kejt shirën që ka bëndë fëmija, e ka dhe tani e ke hisë, qështë e ka hisën e mirësisë atëm. Andaj, kjo është e që pata me thonë, një dhe me këtë rrasë, pejgamberi sasëm u gëzu, pejgamberi sasëm u disponua, por edhe e tha këtë regullë, kush e qilë një rrugë, lëp ka rrugë në pshelta, i ka pshelja, i ka në rrugë, apo kush e qilë një rrugë, krejt kush e se një rrugë, te e sot në pshelja, ta e rrugë, në gjenë se vapja, edhe për të keqën e që shtofë. Allah në mënësof që kimi të menqër fitimin e sevapeve e të kimi iniciativa, ose në që të kimi iniciativa, të kimi hise. Mësë bëjt reti. Ose iniciator, ose blej aksione, në punë të mira. Merë aksion në dikun. E treti, ja, s'ka e treti. Ose iniciator, për hajt, ose nëse i kalon me ndikujt para teje, s'pa ku thuj, do aksionin me milionat. Merë. Me fitu të kalon gjallë ula shumë. Edhe kjo është që e marëm se pejgamberi thonë kështu i ka mësua sahabët e tjerë. I ka mësua që me dhonë dhe me komba mirësa në fushat të mëshme tjetës. Allah në uzun në rrugën e drejtë. Allah në mësua që të lojna punë të mira edhe kërë vdesëm, me esë logaria punë të mira deri, sa të takojmë Allah në gjellëvarë ditë në gjykimit me dhonë logari, e neve të nështonë punë të mira edhe kërë imi në varat e tonë atë të shtirë, edhe kërë mbyllë lëftetoria punë të mira, me mbet shtigje që përmesyre në arrinë punë të mira që kemi lojnë në këtë dunjamë. الله يشفع لنا كاش بده فندق صلى الله عليه محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا